Ti nuk e di Shpinaldës? Jo, ma, që pun kisha me Shpinaldës? As kam qenë në herë aty, as kam kalu në herë aty. Se kisha edhe në fare për të. Edhe mund po kalosh aty për shku të fërgojnë të Shkodrës. Se aty njësë të zogu i zi, shof këta të ardë. Atëherë, me që kisha dhe letër në gjithë, me që kisha folja dhe me barime, se që më thotë troni mu, pa shkoj e i thërë. E pa haqoj. Edhe në atë ko, ato po u futëshin të palati sportit, futëm edhe unë atje, dhe i thëmë barime e atyre, e mërë Marian. Por e thash, Alda, prapë me shkoj letër mu, si ato kalamajton të anku të barimja. Po që atë thotë Marian? Më thosë që i ke një shtarë, i mashtru, që i kështu atë. Po mirë të këtë thotë, Marja, se ti kështu je, marimja, si që kështë e thonë atë ditë, kur ishe në tokë, kështu filloj kjo prapë. Dhe unë prapë në ngella kështu, sepse me marimin ishin damë në regu, më këtë ose sharukja punë, ishte diçka të thjeshtë në ndroj. Dhe unë ngella kështu, kam pa një qantë që më flëderoj, dhe maj men qjeli. Ka që maj men nga një ngjarje. S'maj me në goditjen, ko ka zgja, po qip, ka arë një qanë, drejtë soratin ka arë, dhe unë maj me në qilin të fundit. Ti marë mëndë vetëm që rënë tokë, po kush i vrahu Aldën dhe mbarime? Po, këta thoni kam vrahu, dhe unë pa thëmi kam vrahu. Se njësa isha unë dera ty, atëherë do të theme kam balet tjetër, po unë pa thëmë se maj me në. Dhe nga ty pasaj, maj me në ca pika. Një pikë është ca drasa në kombinat. Se si kam shku dhe në kombinat? Shko dhe në kombinat. Dëshmitarët që kam parë ngjarjen, kam parë që s'ka që një moment kaq sekondash, nuk thot njëri që ti ke rënë, thot që vajza ka dash të mbroj nënën, dhe nëna vajza. Që mu nuk e kënë dorë ti me nëzirë, për i burgu shu që mos nëzirë, asë njëri mos nëzirë, unë pa themë variantin tim, pra kur të ngellun, kur të kalim aty në burgë për 500 vjetë, unë do i themë zotit se pata faj, nuk së më tregohat vërtetën. Tani se si më gjykojnë ato është puna tyne, mos më intereson, jo s'më intereson, më intereson. Po unë s'mo ta ndryshoj historinë. Po vërteta jote. E për vërteta ishte kjo, që unë kam rënë tokë dhe mos më mend, po them. Nuk më mend se çfarë. Absolutisht. Po ti tani mund dash të thuash se nuk e kam qelluar unë. Arma e krimit u zbulua ndonjëherë? E gjetën armën? Po jo. Nuk është gjetur arma jo. Asnjëherë? Po ti mund thosh nuk e kam vrarë unë atë. Po çfarë si e ka derisa aty? Jo, ka rëndësi, se nëse nuk është gjetur armë dhe ti thua se kam vrarë unë, më është bërë një gjykim i keq dhe tani ti do mund të dalësh. Po thamë është bërë gjykim i keq, unë po them të dalë të bëj afaqë me provë, unë s'po dalë thamë se kam bërë derisa s'maj mend, unë kam pse i jap garanci që unë se kam bërë. Derisa unë nuk e maj mend, nuk më them se kam bërë. Unë thash nuk maj mend ta kem bërë, kjo është e vërteta. Po tani unë s'mund dal, as më thanë që se kam bërë, sepse unë se maj mend, sepse unë mas kësaj, dera ty e majmë në dërë. Po ti mban mend detaje, kaq të parëndësishme që mua asë më duhet fare, dhe ti nuk mban mend ngjarjen, po them, nuk mban mend faktin që ke qenë me armë, ke takuar këto dy gra që të luteshin, ajo të lutej më brit mua, jo maman. Kështu thonë dëshmitarët. Ku është dëshmitar? Dëshmitarët në gjyq. Po atë ti besojnë ato, po unë s'kam pashu lloj dëshmitarësh kum. Ti s'kishe sa shikoj, se ti kishe armën në dorë. Po ku i gjet ata dëshmitarë, mos e ky vendim i gjyqit thotë dëshmitarë. Po, ka dëshmi të njerëzve, ka dëshmi të cilët kanë parë. Po atëherë i ballafaqojnë gjykata dhe ti zjerrin ato në rregull të marrin unë përgjithshëm prapë siç e kam unë, unë po jap versionin tim. Ç'është? Ato që është ky që thua. Po vërtet ti po thua se më mam. Ky është problemi. Po ky është për versionin jam, dashat, shpik diçka unë. Jo, sinqer. Atë shtoj diçka. Për të përshtat ty edhe lexues shkruaj. Jo. Unë po them majmen këtë fundit, qiellin. Majmen sa drasa. Çanta e saj domethënë ishte. Qim ka thënë janë 99 fjalë të zeza mbi ka thënë dhe unë kam një mërim prapë se nuk e priqa për isaj. Dhe qim e ka flëtëru një qantë edhe kyte majmen. Dhe që unë kam ra majmen qilin dhe unë pëthë mas kësaj majmen sa drasa në kombinat. Drasa? Po, do të ke qenë pazar drasa në kombinat. Nuk i pethë, nuk të kujtohen asnjëherë trupat e tyre të shtrirë. Absolutisht. Nuk i. Ora unë s'di gjan nga kam rasti si kam shkuën kombinat. Unë s'e di gjan si kam shkuën te Coca-Cola, unë s'e di gjan si kam shkuën vetë thjesht, unë po them më janë pika. Janë ca momente, më mend ca rasti në kombinat, është një tip. Kush është njeriu parë që takova pastaj? Atë natë kam takuar asnjëri, kam shfitë të shinën e trenit. Shinën e trenit. Po, ndikun ka shar. Mu te ku te ku. Ti më fal, çu s'maj mend në rregull ishte ti. Pse shkoi në shpinën e trenit? Kthesh në shtëpi, s'ka ndodh gjë, ti s'maj mend gjë. Nga kush fshihesh ti? Pse ike? Ore, po ti hik truni për ca minuta dhe s'ma me në të fshin kujtes, as diqa si kishku nga këtu, nga këtu, nga këtu. Atëherë normalisht, diqka ka ndodhë, që unë e masha me që kam në shku dira ty. Diqka ka ndodhë? Po. Si më dhe njëri më shkon në shpi, ku të shkoshën? Ku shkove në fe? Unë për themë, kam dalë, kam prej autostradet, mu të Coca-Cola, si si kam dalë nga kombinatën Coca-Cola, se një do t'jitë një ullësio të dikon, si në përmjegu dhe majmen, kam prej autostradet, dikon afer Coca-Cola, kam mes shinave trenit,
dhe kam thjet dikun në Kashara, se kam ide se ku I bjen. Nuk je në Shkodër këtë natë? Absolutisht. Jo. Aty, po them, më ka dhënë gjumi se më mend nesmen jam kthjellu I fije nga ora 4, ka kaluaj tren mallnash dhe më ka qenë nga gjumi. Dhe aty kam marrë shenjat e trenit dhe kam shku me refleks drejt shtëpisë, kam shku në Shkodër. Shkodër? Po. I the nënës tënde, ose kam takuar as nënën, as babën, as vllain, as gjën. Kam takuar vetëm një vllat I pasaj, se për këtë punë shkova në Shkodër, se unë të paktën kam qenë I shikut me ditë me mbiet, tu njeriu nuk shkon e takon e stakon e drejtë bir. Edhe aty pasaj ai më ka treguar pak ngjarje dhe unë ja kam treguar këtë ngjarje. Dhe ti si ja mbyllën ngjarjen? Që ose di ai vrava? Këtë ke thënë vllajtën? Unë I kam shpjeguar pak a shumë. Se lajmet kishin dalë që Marian Ropu I vrau vajtën. Pak a shumë, si që ta shpjeguar, si që ta shpjeguar ty, sot ja kam shpjeguar lala ati. Dhe a I më kam një mu me lek, kam marrë I dorët mirë dolarësh, 15.000 dolarë, kam shku në Malci, ati ja marrë vetë me letra, me shletra, me dokumenta, me shdokumenta, dhe kam shku në Amerikë. Ti e 15.000 dolarë vlajt, dhe a ju të ishe gjendet mirë ekonomike? Po I më ka shku I ka marrë borgjë shpeti sa me sa këte. I ka marrë borgjë. Ka qenë në moment, kam qenë I mshelë për pak ditë aty, dhe sa ka gërmëllu partë, mi ka frullë. Dhe ku shkove pasaj? Kam shku një Jugoslavinë, Malzi. Në marrë pasi, ka shkolla ishte kaluar atyre pa dokumenta, apo të një mojë shiku? Që pun kishe shiku me mu? Si që pun kishe shiku? Shiku ishte institucioni më në cishëm I kosë. Por e s'kishe pun me mu, po thëmë, kjo ka qenë pun private imi, kjo ka qenë gjanë që I kam ba vetë. Më thëmë kam ba 2 dite, 2 net me shku në Shkodër në kam, shkina dhe trenit. Që pun kishe, dhe po thëmë, jo që pun kishe shiku, s'pat pun shiku. Ka shkollaj që ka të bësh dokumenta falso të vesh në Jugoslavi, pasta I në Sloveni? Po frejtë të frejtë se unë jam oficer I shiku të I tajnu nga shërbimet sekretë Amerikane, Gjermane, Sloveni. E pra, atër të kam dimuar, këto shërbimet kam dimuar. Jo, jo, unë isha trajnu me mbrojt shtetin, jo mas me mbrojt vetën. Gjithsesi, sa do të I trajnuar isha të mbrojt vetën, duhet kishe njerëz që të dimoni, dhe unë për këto për të pyrës. Dhe unë po thëmë që kam dimu vetëm vetën dhe kam qalë. Ashtu si që kam qalë në Amerikë vetëm vetëm, ashtu si kam shku dirë në Amerikë vetëm vetëm, të I ra botë të të rotëll. Para se të ndihmosh veten, ndihma më e madhe që mund t'i jep vetes është të rrihe në Tiranë dhe të merre vesh aksion ndonjë. Dhe ti as morë vesh aksion ndonjë, vetëm të kujton. Nuk I jepsha shpjegim një gjaje në atë kohë. Ç'ne këto njerëz, një ditë thonë, o Marianu sharu kjo punë. Lëre këtë, se ajo ti bësh ti është ora, s'ma besoj vllaj mu. Unë s'ma besoj këtë histori vllaj, ç'a ti thosha shtetit. Ç'a të tha vllaj? Vysh kështu. Ç'a po thua? Ç'a po thu? Po në fakt Nuk besohet. Ore, ta përshtason histori që ta beson ju? Jo, ti tregoj historin tënde, po problemi është këtu, ti tregon një histori fëmijësh. Dhe në fund, tregon që ti dole ta sqarohet, ti dole të sqarohet gjithë njerëzit dhe befas ti u gjendë dhe peqjellin. Dhe ato të gra kanë parë ferrin. Po mirë, që nuk shpigoni? Ju nuk shpigoni që një... Si e vrave? Si e vrave? Gjo, ju nuk... Kus është motivi? Pra, po thëjnë që ju se kuptoni që dërë në një moment një njëri mund të ketë memorien pasaj e humben dhe e fërë, fiton prap? Jo, jo. Po një shkencë të tërë që merët me këtë punë dhe nga ana mjekësore shpjegohet dhe janë 50 smundje dhe janë shkencëtar, janë doktora, janë psikolog që merën me një shkencë të tërë që është amnizia, amnezia, ke Huntington disease, Parkinson disease, multi-personal disorder, ke loj smundje që e shpjegohet nga ana shkencëtore që një gjëtë tjilë ndollë, që nga një traumë, një njeri mund të ahupin memorien për një minut, një orë, një dit, ose për fare. Dhe gjatë saj kohë që umet memorien të vrasi dy gra, një të mitur dhe në nërën? Që gjatë kohës që hum këtë memorie, a i vepron leviz, por levizit e trupit ti nuk janë të kontroluar nga nërgjegjia. Por ti kështë të bërë, jo me të të pa një ora në rrugë, që befas të iku memoria dhe ti vrave, po me të gratë një ora që po indiqe. Po gjotë, arani do dalim kundër shkencës, unë po thëmë kë... Mos shkojnë ke shkencëta. Jurisprudenca botërore, një me mira raste, në gjyqjet amerikane quhet automatizëm. Është një moment kur njeriu vepron në mënyrë automatike dhe ndërgjegjja e tij, truni I tij nuk e kontrollon, ja reflekse. Janë njerëz që dalin në gjumë dhe kryni krim. Janë njerëz që dalin për një moment dhe kryni krim se marrin mend. Janë është automatizëm, njihet në jurisprudencën amerikane. Gjithë botën. Ti je në këtë burg sepse ke bërë një vrasje në automatizëm e sipër? Ky është problemi? Po. Ky është problemi. Po. Dhe unë po them njihet gjithë botën. Dhe ka raste sa të dush. Dhe ky mund shkaktohet nga një traumë ose nga një fyrje ose nga një lloj gjëje. Pra gjithë ai presion që kisha unë mbi trunin tim në atë moment, pse po ndodh kjo punë, erdhi një moment që pa plasje dhe unë se huma atë dhe se më mend. Çfarë presioni kishe Marian? Një punojës I shikut, një djalë të shtatë vjeç, një djalë trajnuar nga CIA, përballë një familje nga fshati me tre vajza. Intelektuale. Po atëherë ti hedhim gjithë ato libra nën fikë dhe pa marrëm teorinë tënde çfarë presioni kishte Marian. Çdo njeri ka presionin e vet.
kjo që për ty s'duket asgjë për momentin tim, për mua ishte kulmi atëherë, pse s'i jap dot shpjegim kësaj? Pse m'ndodh mua kjo punë? Tani me logjikën që kam sot, doim thosha pse e vrava mendën unë mbrapa punë fare? Se flasin keq ato ku i bën mend. Me këtë logjikë që kam sot, me atë logjikë që kishin në atë moment, unë thjesht bëna mirë, u solla mirë me vajzën. E lastova. Tani këta të flasin keq për mua, mua më duket çudi e madhe në atë kohë. Tani më duket budallëk i madh. Okej, okay, atëre, mos hyn të shpjegoj automatizmin, se më thon drejtën nuk kam marrë një libër që të lexoj më shumë. Jam e sigurt që ti ke qindra dokumenta. Jam e sigurt. Por mos rrim të flasim për një gjë që ti ke lexuar dokumenta dhe unë s'kam lexuar se nuk po shkonte në mend. Jo, mos e kam marrë me dhënë ti shpjegime edhe në një moment. Po unë po them që kjo që thoni nuk ndodh, unë po të them që ndodh. Jo, ndodh. Dhe ti nesër kur shkosh, merr aty në Google e shiko amnizhja, ka është një smund. Po të vrave veten amnezia sipër. Po vrave 2 gram. Ora me çu pse na mund shkojmë pse na po shkojmë atë si loja kongolleshe, pse për 2 për 4. Po atëherë pse po ti jep shpjegim gjithë këtyre unë. Atëre. E ke pranuar ndonjëherë ti që i vrave këto 2 gram? Në avokati yt në gjykatë. A unë s'kam folur në mënyrë absolute. Avokati yt e ka pranuar. Avokati yt e ka pranuar. Edhe kjo e ka marrë vesh tani, kur ka marrë, se që është ba. Vllaim ka folë me një avokat aty dhe pasi kanë marrë me një, dy, tre avokatë, kanë marrë dokumenta, mas dokumenta, mas dokumentash, dhe dhe vëllan histori që kanë dalë, dhe kanë thanë që këtë të dënohet me të përjeqëm, se ka bërë me parë me ndim, këshu janë të gjithë përbërë. Po, brasë me dashe. Atëherë... Me vërë të cilësuar, është e mitur. Po, jo, sa është bërë për cilësuar mbytën, po thesh dy vetëve. Po, më shumë se njëri. Më shumë se njëri. S'pa ka një rëndësi. Atëherë vllai ka thënë, po jo mos e ka rëndësi, sepse vrasja jote është klasifikuar si vrasja në rrethana cilësuese ndaj të miturit. Po, gjema dhë. Tash ti mund t'i ashtosh edhe një padesh, më thon çka ka thënë gjykata. Dhe në mënyrë të rrezikshme pritën më shumë të persona. Absolut, asaj ajo është gjema dhë kundër dy ose më shumë personave. Gjema dhë. Po. Okej, unë jam tek vendimi i gjykatës të mua. Ja ku është vendimi i gjykatës? Kundër dy ose më shumë persona, po gjema dhë. Shikoj vendimin e gjykatës, gjema dhë. 79. Njëra për cilëve është amitur. Po, tani, thuj që kacët dhe ashtojnë për deshe, nuk shofë në nërshim në të punë, po. Kundë dhe dyosë më shumë personave, po. Gërma dhe, kjo është ajo e imja. Po, ajo më cilën ti e... Dhe avokati i ka pranuar. Unë për them këtë. Vlaj i kanë thënë që këshu është folë, ka folë me avokat, është normalit, flasin vlaj me avokat, dhe i kanë thënë që këtë dënohë, ka mundësi dënohë të përgjeshme, se këshu e kanë thënë. Dhe vlaj ka thënë avokatit, po prejtë se s'ka nohë këshu se mi ka të regu, më rjani ka qenë këshu paka shumë. Atëherë as kësë si ka lanë do të shpjegim, po ka që ka qenë ndryshe, pa ka qenë një lojtë gjakdhecije. Dhe avokati ka thënë që ose shkojnë me këtë, Marianis do marrë përjetëshëm, po do marrë 10, 15, 20 vjetë, dhe qka atil, dhe në një rast të til, mas disa vitesh, është një nenë aty që është para shtrimi krimit, pra në që ose dërën është 15 vjetë, po s'kapen për 15 vjetë, dhe shuhe këtë dënim, dhe hajtë bëjmë këtë variant. Pa. Dhe me këtë variant, duke ndjekur atë të avokatit, të këshillën avokatit, ka marrë avokat, ka firmos, hajtë i hingë saj punën, ta njësjesh historia, është këshu si thot, si ka thënë Mariani Vlajt, që ka pas shoqe, avokati thot, që më shoqe, të dashur, gjithë thonë dashur, ta përputhim historinë, si që më thonë ti, s'ta beson do të kush, po hajtë ta përputhim. Avokati ta bëndë thot, ta përputhim, dhe do të anjekësh avokatin, sepse a i kam dorë, nesër kur dalë një... Ti e ndoqe, folet në njerë me avokatin? Jo, unë pa them këshu ka ba Vlajt, që ma shpikon sot. Kuptaj. Atë herë tjetra, qaj noli i ra me qanë, qa qanë të mor pistolet, thuj. Po kush e mori pistolet? E mori një një voli. Janë ide të avokatit dhe këta ybë muqëra, si që këshilone, kanë bërë nga këto budalinqe. Tani hajtë bëjmë dhe i letër, shkrujmë dhe i letër, a i letra, e kure kam lëtëzun, ta kështë shkrujmë budalar, nuk, aty së qëtë Marjani si Marjani, se unë po t'jem kriminel, mund t'jem, e gjithë. Po kështë shkrujmë letër? Ajo është saju me lek. Pasaj, si? Alla ajo është saju me lek, po thëmë. Me lek? Po. Nga kush? Nga familjarë? Nga që kanë dashë më ndimu. A pra, edhe të kanë prishtun? Tjetra, po tani si t'ja bëjmë. Po mërë ti ku ishe tërkos, komunikoj me familje e parë? Absolutisht. Mërë që vetëm me ike? Me asë një, vetëm pata ike aty dhe kanë... Do vetëm t'ishe i bindur që do ike dhe ardhin e fillojnë një të re? Unë isha vetëm ik dhe pa ditë gjanë, si pura pa kry që i kanë putë kryet e zinjë. Dhe nërkos baja si kontakt me gjyqi këtu, nuk të interesante. Absolutisht. Dhe në atë të pëthem kanë fut edhe disa tjerë, për të bëmë atë besushë, kanë prunja 3 vetë në gjyqë, qatë pajtime gjatë, qatë gjatë, me unë ja u posim të regu historinë, dhe janë 3 vetë që unë nuk i njofë. Nuk i një. Fare, se kush janë dhe këto thënë që Marjani ja u ka rëfru krimin. Gjitha këto janë bërë me
atë me dëshirën për të ndihmuar, në fakt të kanë ndihmuar, por me mendimin, me sugjerimin e avokatëve të mirë të Republikës së Shqipërisë. Marian, kur po flisim në fillim, më the motivi ka rëndësi. Kush është motivi në këtë mes? Se ti tani duke qenë se mban mend, s'ke as motiv. Motivi është ky, ta tregojnë motivin. Po. Është një Marian këtu, që për një moment u bë dallëps. I hiku truni kot në kot dhe kaloi në budalla me zgjidhje çështje që se zgjidhte kërkush. Pse më kanë natë të mua që si interesonte? Kje dhe një pal tjetër andej, që e lato botalepse, hajta myllim këtë histori, dhe kur përplasim dy botalepse të bashkë, do të dalë diçka e shëmtuar si çdo rikë krenë. Që shëmtuar? Po shëmtërim në 2 gradë vramë, mas se shëmtime. Të një të merë, ta shumë. Të merë, pra hajë, po kjerë për në batë, po dy botalepse dhe të dalë diçka e shëmtume. Unë thash, unë jam nga i që kur e kam bërë diçka, e kam bërë mirë gjithë jetën teme. Dhe kjo ishte ajo balancimi gjitha që ishte një gjë shëmtume. Dhe për kësë kam dashë me folë kur një teme, sepse jo atë që më ka bëmu Alda, me tamen, a me familjen saj, por 1 milion herë më shumë me baba, nuk justifikohet marja jetës tyne. Dhe unë të paktën kaq respekt duhet kisha për të, sa mas të flasë kur, dhe s'kam folë kur për kënë gjarje. Dhe më sot më bani me folë diçka tjetër, sepse nuk ka kuptim të abuzohet me kjo dhe të thonë që ne ishim të pastër Çilibar dhe Marian i lujti mendsh. Nuk ngatrohen dy vetë që njëri është i martë, tjetri është i sotë, se i harruar. Jo, po ti e gjallë, ato kanë vdekur. Po, ore, vërtet është e vërtet dhe fakti është fakt. Unë s'po mohoj atë që s'kan vdekur, unë s'po thonë që s'm vjen keq për to. Po ama ata abuzohet ka shumë për to, nuk ka pikë kuptimi. Nuk po i bën kush respekt atyre se po abuzojnë me këtë histori. Që unë ju vuna mrapa, që unë i bën aty çu. Nuk po i bën kush. Një respekt aty, respekti atyre është o t'i lanë paqe, ose tregojnë vërtetën ata mbyllin këtë histori. Jo abuzime të tilla, s'ka pikë kuptimi, abuzime që njerëz me lot krokodili thojnë, hajde ta kemerrim ndaj Marianit se përmbrojmë ato. Ato doin të rrinë paqe. Dhe unë për këtë punë po them se kam hap gojën deri sot. Absolutisht. Të paktën minimumi thashë që më bëj për të dy shpirt atë. Nuk është kallaj tjetër me dy shpirt në korris. Nuk po bëj vetëm viktim, po them është diçka që më lëndon gjithë jetën. E ke menduar ti në fakt gjithë jetën? E ke menduar gjithë jetën? Po absolutisht është natë që si kërkoj falje Zotit për të. Zotit i kërkon falje. Po Zotit e ndoshta gjithë shqiptarëve, po jo këtë dy që po abuzojnë me këtë histori. Aldës, i ke kërkuar falje ti? Ore, në Amerikë, nga qëllu 100 herë me ecën e pa një njëri gjatë si Alda, dhe të shohë, mos është gjallërë, e se kam ba. Nuk justifikohet e vrasja. Nuk kam idealë të shpia. Dhe thëmë, o, Zotë, në qo se ki për të marrë haka për të bërë gjama për mujë ati. Po e di këtë punë. Po nuk ka kuptim kjo abuzim. Këtë të tha, edhe nëna. Tonë të shpëton dhe vajzën, kër i ku e mendon? Unë s'kam gjua si loj fjallë aty. Dhe unë me sa di nuk eksiston as i loj fjallë. Nuk eksiston. Absolutisht. Ti thjesht i vrave. Nuk i dëgjove fare. Unë se maj mend pa them. Unë prandaj po të them, ti më thuj çfarë dush, më thuj nuk besohet, më kanë thënë ata familjet e jeme nuk besohet, më kanë thënë shok nuk besohet, thonë gjithë bota nuk besohet, dhe unë nuk do të ndroj 1 centim nga ajo që është këtu për t'ju bërë shefin ju. Unë do them këtë, besoni ose besoni ju, nuk kam kontroll mbi atë. Është një Zot atje, ai e di, dhe do m'japin atë që meritoj. Po të paktën s'do e vë fajin vetë që unë gënjeva dhe ai mlla ky. Unë si i ke ti në Shtetet e Bashkuara? Domthonë sa do të ishe i përgatitur njëri që të ndihmonte gjithë qenia jote, është e pamundur. Të thashun që profesor Klosi desh të më jepte drejtimin e një vendi, desh të më vlerësoje gjithë. Unë nuk isha atje për doktor, isha për oficer i shërbime inteligjente. Në qo se unë si jam i Zoti me pështu vetën, atëherë ku më në pështoj njerëzit unë? Mos me qeni Zoti, unë kam nalë në kofi në Miami. Ke përdojrë dokumentat e shiku, gjithë kohës atërë. Po që punë kishë dokumentat e shiku të atje, unë kisha emër tjetër, direkt në Malzi, kam marrë në tjetër, absolutisht. Kam shku nga Malzi, kam shku në Bosni, atje jam lillë me ato, kam marrë dokumentat Slovenë. Po me njërë që ju doshin. Që të doni? Po, jo që më doshin, mos që s'mishë. Të shërbime, të ndimoj për shteti, ditën e fundit që kam ikë nga shiku në atë sekund me 29, s'kam pas ma asë një kontakt me shikun. Vetëm pistoletën? Vetëm pistoletën e shikun, po. Po jo kontakt, jo ndim, jo s'nim, jo asë gjahë, s'kam shpresu gjahë nga to. Kush më ndimoj me ikë? Këto që më patë mësu shiku. Jo shiku. Dhe këto e në abuzimet mlaja. Pistoletën t'i pastaj e hove?
Po normalisht, unë s'do mëshë një Jugoslavi as pistoleta, as dokumente shqipu, as një lloj dokumente që kishte. Shtuke. Po. Shtuke edhe armën e krimit, në thonë, në provën kryesore që të fajson të. Nuk as më fajson të, as më fajson të, as është në vendim gjykatës, bile. Nuk i një vendim gjykatës tu që thot s'ka provë, ashtu, s'ka stërgon qatë numri, qatë numri. Kjo është e vërtet, unë s'do mëshë. Po e kthej mbrapë shkollin penal, ti mbyll një moment të gjitha këto, sepse jemi në një, jo, s'do bëjmë gjyq. Po i mbyll gjitha, po i jeq dhe pyetje që ka ndërmend të bëja dhe po rikthehem në një pikë tjetër. Që është ti, je Mariani. Mund ti bësh të gjitha këto gjëra dhe të arrish atje ku do ti. Të arrish ku në fakt? Ore, Maria është një zezë dhe një e bardhë. Pa. 50 Shades of Grey, thot ai filmi, ai libri. Janë 50. Ore, unë nuk po them Mariani është i bardhë se ka marrë vesh edhe punë, po nuk është as i ziu drejt që mori. Mos më bëjnë atë pikturën e djallit, si kur një pëndoqë a i ndoqë a i ne. Mi epë një kjo që më takon, por prapë s'po ta kërkoj ty këtë, sepse unë ja kam kërku gjykatë dhe dhe kërkoj gjykatë. Unë besoj dhe du të besoj që gjykata do bazohet në ligjë. Dhe nuk kam dalë për këtë punë sot. Unë dola thjesht sepse në emër të asaj që po vëmë drejtësi për Aldën, hajde të hakmerëm ndaj Marianit, hajde të hedhim Baldën ndaj Marianit, u kam plot, i kam hedhë vetës bollë. Jepni secili çaj takon rreth. Ju si opinion. Mirë, i japim se cilë që... Mos abuzoni, sepse kjo abuzim jo. Nuk po i bëni respekt atyre. Jo. Nuk e kërkon, moral dhe po qëtë sot se kërkon këtë respekt. Jam i bindë që se kërkon. Nuk e di që do Alda. Po, s'ma ha meni që do të mashtrohet rëtë kësaj, ma ha meni që do kishtë dash atë që i lashon dhe më sot, silence. Mos me abuzu me këtë. Ti dhe e shtem, po të përjetëshme. Po të për mas asaj. E diu që i lashet. Ishe në Amerikë, për e familje, për e një tjetër, ja dolet për herë të dytë të kishe jetë. Qa mendoje ti, kur të kujtoj Alda? Ore, është, kam lexu dikun që i thojnë, janë ato që nuk e majnë mend krimin, se dalin në ndër, ato thot janë kriminelat në vërtet. Pra njëzit që i dalin në ndër, ato që kam mytë, thënë këtë si janë, po ata diku që si dalin në ndër, kjo është e cold blooded killer. Mua Alda dhe mbarimi nuk më del në ndër kur. Nuk të dalin. Dhe jo se jam e blood, cold blooded killer, por nuk është regjistrume në trunin tem, ai moment. Nuk i shof dotën të ra, të sra, plumat ku shkun, kos shkun. Mendja ime është staku në momentin që kam pa qiellin, kaq. Nuk është e regjistruar me kjo pjesë. Marian, po edhe unë i kam parë në ëndër ato gra. Kjo është punë që kam bërë. Po ti është gjëna për asë vend dyshim atë punë. Po nuk jesh Mariani ai që të bësh atë krahasimin, analogjinë që kishe marrë me bëj intervistë me vampirin të rastit me Marianin. Nuk jam i vampirë që jam vënë mrapa këtyre. Kush je ti? Kush je? Unë jam një njeri që u budallëps për një periudhë kohët. Bedashuria. Da aty e rip, nga mirësia, si ishe bashuria dhe nga ajo të zbuloj pse janë të me nervën e mund, që sot si jap kuptim, që mo desh mu, kështu e të gjikoj sot, po atëherë thosha pse. Fole me grua ndë njërë për këtë histori? Absolutisht. Nuk fole? Asnjëherë. Gruja dhe ditën e fundit ka ditë që unë jam nga Slovenia dhe kaq. Nuk e folur kur? Jo. Po tani që adje? A sot se di. Nuk e di histori? Jo. A e thotë zbesoj që ti e ke bëjt gjëtë tjilë, se më të njëfë që njëri rujë, e kaqë. Po ti e besoj që e ke bëjt gjëtë tjilë? Po të këmë ka njëllë mu tani dhe unë do të me kam bëjt, unë së thëmë do të se kam bëjt. Po unë po thëmë se ma e menë. Dhe unë po thëmë nuk mund të shtojtë gjëtë. Ti besoj ke lexuar libra tjilë dhe ti e di që shumë njërë asë nuk e ma e menë. Kjo është një variant një orë. Po qatë bëjnë, atë filloj të shpik di qatë që ti e mush me në tyre. Ato ti ishe ma e pranush nga në eme. Por ky isha, ky të bëna këshu është për e them sot. Dhe kjo është herë fundi që do e them. Nuk është ka lajmë orë të flisht për ta. Edhe mu s'kam dash mja të rgu kërkuj, asë atë gjatë vogël ofendim që i mbani andë. Po tani ka një gjë që është nonsens dhe mu të shmëm dhe më duhet këthe në tërkos nga fillimi. Një qunë ka që zhvilluar me ndërisht. Vajza të shkolluara, një vajzë mitur, një familje normale, butallëpse mbefas të gjithë, por ato vdesin. Kjo është përfundimi. Po kjo është përfundimi butallëpse, se normalisht. Është një përfundim logjik i alogjikës. Unë po them butallëpse, një e para që ja plotësova çdo tek asaj, dhe e lash deri aty sa më shfrytëzote, dhe për këtë si aduna fajin asaj po vetës, dhe për këtë të tërhoqa, dhe e dyta, që u mora me gjithë familjen, a mënë e mbleni rahat, çka kini me mutas çarosha.
Se unë kisha më thjesht atëherë të bësh edhe 3-4 denoncime apo diçka të tillë. Po edhe denoncimet e tyre nëse nuk janë përgjigjë nga shteti, nuk janë përgjigjë sepse kanë pas, s'kan pas kuptim, s'kan pas lidhje, hiqni nga puna, po pse? Këto gjëra nuk bëhet me rutina, me logjik nuk arrihet një përfundim i tillë. Pikërisht gjëra në jashtë logjikës arrit një përfundim i tillë. Dhe unë nuk e di në këtë bisedë, po dukem i zgjuar, inteligjent apo po dalla fare, po me sa di unë kam pas i fare inteligjencën. Të arrijë deri këtu, domethënë është një moment budallëpsie, çmendje. Nuk është një gjë e mirë për ta pranuar. Nuk është se po shoh si rrugdalje. Kjo ishte. Të vetme rrugdalje që unë do shoh nga kjo histori është kjo. Zotit më japin çfarë meritoj e çat jetë shkru, po unë do t'i them vërtetën dhe jo atë që do njerëzit të dëgjojnë. Shkon në kishën e burgut? Po. Lutesh? Po, lutem. Çfarë ti japi Zotit? Çfarë meriton ti që ti japi Zotit atë? Po atë fillo të gjykoj Zotin tash ti them atë çfarë më japin. I çai kërkon ti? Jo çfarë do t'i japi ai? Çai kërkon ti Zotit? Falim mëshirë. Mëshirë. Po. Po për altën, për mbarimin çfarë kërkon? Ju pref shpirtin paqe. Lutesh për ta. Absolutisht. Unë nuk i merë dieta kuja, por që ai ty dy nuk i kanë meritu me vdeka s'bëhet fjalë. U i thash priftit një di që këshu thash, ndjej. Dhe që apo të me thanë? Ti ke argjuar gjithë të kote jetës për të gjetur një mënyrë ligjore e cësi të shpëtosh. Apo ja? Si shpëtosh, për kërkua, dërsa këto s'kishin diçka për të më promu këtu. Dhe unë është normale që unë do rrisha në me kështu, unë sërë me qeftu. Të themo që deshe me arë, jo, si nuk të kisha në 3 vite gjysë aty. Unë pa thëmë ka bëtë gjitha betejet legjore, jo për të marë azil, po për të kapë këtë momentin azilit. Unë po dosha thosha ditën e parën, me kësë përdojnë do ikshë. Dita jota në këtë burgën sigurisë lartë në kruj, është një ditë duke shfletuar dhe kërkuar mundësira, si të shpëtosh? Si të shpëtosh? Po jo, e ke, keni nga bimë, mërë të... Jo, po të pyes, nuk e mendoj, këto muret këtu nuk ta ndajmë nga ata jashtë. Se kemi merë në gjithë ditë si medalë, si medalë, si medalë. Ne fillojmë i proces dhe kjo është një pjesë e jetës tonë si që ke një punë ti. Ne jetojmë, punojmë, shikojmë, kush është jashtë, që bën jashtë, aktivitete, të kisha, të gjamia, të futbolit, të bejsbolit, të këto. Se kemi merë në atë, a ju ideja që gjithë burgosja ka merë si medalë për burgut, jo. A se ka në da merë në me këtu asë gjanë, ne vazhdojmë atë procesin tonë paralel me jetën tonë. Dhe unë flas me nipa, e mesën, me gjithë që kam jashtë. Dhe biles, një në arsye që unë kam dalë sot tu është kjo, me bërë një përshtypi shumë të madhe, gjithë kjo kthes e opinionit shqiptar me një ngjarje. Pra Marjani doli lla një mesazh që unë kujtova se mesazhi jemi kuptu drejt. Yeah. Që unë, jo, ditën e parë u kuptu drejt, se jo më kotë e kërkuan përsëritje gjithë ato para ditën. Tani ditën e dytë doli një njerëz dhe tha Marjani gënjet. Jo, si shte njerë ishte, motra e viktimës ajo? Doli motra e viktimës dhe tha Marjani gënjen. Po, ajo e pse opinon dhe e deja? Qa tha ajo? Ajo tha Marjani gënjen. Jo, ajo, ta një mështë të këthe me njerë, se më mirë dhe apre emision së të të këthe, më putë qa tha ajo, ajo të regoj variantin e saj. Marjani e gënjen shtarë. Të regoj momentin e fundit me të motrë. Po, mi ma i tha Marjani gënjen shtarë, pa tha më po e marrën kështu. Tanim, kush është Marjani, është mesanxheri. Dhe në fund ajo tha, lërini faktet të vendosin, mos më besoni mua. Gjo mu, unë pa thëm këte. Dalja Ornelës është atje, mos se dzirni Marianin, mos e besenë në Marianin, se është gënjeshtar. Marianin dha një mesaj që një moment të ndryshon jetën. Dhe s'ka që mos besoj këtu. Marianin ishe mesanxheri. Qëpun ka njerëzit me mesanxheri? Po jo me mesajin. Me Ornelën e ke problemi? Po se ka me mërë absolut. Me fatin tëndë që dhe ndosë jashtë. Në këtë moment ose kisha. Nuk ishte me mund bëni përshtypje kjo ndryshimi i opinioni shqiptar, se ti kujto se i kanë mendën vetëm edhe Burgut, mund bëni përshtypje kjo ndryshimi i opinioni shqiptar, që me që na doli mesajgjeri mashtrus, mesajgji s'ka vlerë. Jo, mesajgji ka vlerë. Ti pret që opinioni tjetë me ty, ke vrarë një të mirë me mesajgji. Jo për mesajgji, unë përthëm për atë mesajgji që la kjo emision. Mesajgji që ndronë, nuk të shau njëri mesajgjit, po... Jo, ky mesazh u bë sebeb, që u bën emisione për t'i vënë presion gjykatë që mos ta hapin këtë gjykatë. Jo, nuk mendoj që. Absolutisht. Unë e mora Ornelën në emision, nuk duhet t'i bëja presion gjykatë. Jo. Unë e mora si palë të prekur. Dolin emisione aty dhe u hollën. E bëj Ornelën në emision? E pa, Ornelën. Ornelën e kam pallën gjyq. Po. Dhe kam qenë kaq përballë me të dhe nuk shoh ndaj urrëtin sytë të saj më tepër se tani thot mos hapi kjo histori, hajta gruposi Marianin. Jo, vetë jo, po lot pe besoj. Lot pe.
Lot. Nuk më mirë mos gjykoj lot të saj, dakor. Po gjykoj disa lot krokodili disa tjerëve që po shfrytëzojnë këtë histori për të dhënë ato të vetë për të tërheq audiencën. Të dalësh, të mblesh një audiencë, në vend që ta mblesh të thush, ore ky popull shqiptar, ç'a interesi, ç'a si ndodh që direkt e ndron klapën dhe ka një tendencë për ç'a fut të keqen? Dhe kjo ishte diçka për të diskutuar, po u diskutua diçka tjetër. U mbledh panele mas panelet, e i besoni Marian Rokun. Kush do ta kmerret aty? Po jo, jo me numër përgjithësi për popullin. Kjo. Jo, bravo, ky populli, më fal. Unë s'kam ne të flas emër të popullit. Po flas. Asus po flas në emër të popullit. Po flas emër të ta. Pjesë sa shoqëria më vonë. Nuk më lejon të flas. Po unë gjithsesi jetoj në një vend ku vajzat e vogla i vrasin çunat që pëlqen vetja, dhe kujtojnë se s'do t'i kapi kush. Po ja që i kapin. Po si është kjo temë diskutimi? Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit bëhen me vajzat e vogla dhe jo me çunat me pushtet. Unë unë s'thash kush më bën me mua, unë kisha fjalën te ai që u mor shkak nga një mesazh që doli mesazheri gënjeshtar sipas tyre dhe o burrat i hedhin gjitha. Jo. Unë kam dëgjuar, ashtu u bën. Marian. Kur vje pa vetë një javë lajm. Mund të jesh edhe një javë tani pas interviste. Nuk do merret njëri me ty. Unë s'do të merret me mua, se kisha fjalën me vet. Je thjesht një lajm për ta. Siç ato dy vajza, ajo vajza dhe ajo nëna e vet. Janë varë, nuk janë lejnë përveç se për familjen e vetë. Po mas abuzoni pra me to. Por, tani. Mas abuzoni me to. Në fakt i mendojnë që ne bashkë sot e mbyllin televizorin njëre mirë? Unë e kam mbyllë për vete. Unë s'dorinë për televizorin të hapë as kytë, se unë asë mund të thash. Nuk po dalë këtu me thanë vim keq për këto atë gjitha se ti thash dhe ja thanë vetet ma mjese që zë kuj tjetër. Por unë nuk dorinë ma më marrë me këtë punë. Ata që kam për t'i bëjë gjykatë, unë do t'ja bëj me shkrim si mas ligjit. Asë gjë tjetër. Kurse apel për opinionit, s'kam që i bëjë apel opinionit, sepse fali i kërkoj Zotit, fali i kërkoj gjithë kuj për atë, e di unë që kam bëllë gabim dhe kaqë. Po jo se të dalë unë atje dhe të përfitoj pikë për këtë punë. Unë e kam di që ditën e parë që kjo mund të këthejt mrapsht, por me nova që ishte diçka që ja vlente për ta bëllë, sepse unë kam nipa, mesa, vlezër, motrat e jashtë, dhe ja vlente a marrë. Do në mendoj që i opinioni e priti, ashtë si që priti, se prap të opinioni pa këthejem, se për këtë arsuj kam dalë sot këto. Jo për t'i bërë gjyqin vetës. E jo për t'i bërë kërkes gjykatës, se unë pranoj për të të thoni që do një për gjykatë, po unë besoj që gjykatë do në vërësoj për përë. Që është kjo opinioni që të shqetëson ka i shumë, se ti dhe krimin, dhe për të vajtë u derit e aj krim, këtë ke pasur me rak, thell, të sjaroj opinionin. Që është kjo opinioni që të shkakton dy probleme? Po që po përshtypje, nuk i bën përshtypje jo fare? Jo fare, një djali arsimuar, një djali me të ardhme, ka problem opinioni? Nuk i bën përshtypje jo që Shqipëria zhytë dhe këtu dhe në vend që t'i apin dorë njëjtje të angrejmë gjithë për zhysin më poshtë? Pse është çudi për ju që një kriminal në burg ta ketë këtë prekupim, që vetëm prekupim të ketë të dalë nga burgu? Jo, prekupimi vetëm është të kujtojnë ngjarje, të kujtojnë ngjarje. Po ngjarja ka kaluar, se kthej dot mbrapshtëm. Edhe ta mës veten sot unë si shnosh ato. Ta di se ishtë ato ja fuz vetës sot, po nuk i bi do të ato. Kjo është prekupimi ju tani, dhe me thënë. Qërë do thonë për... Po, jo, më kjo është për momente, një tjetër do jetë nesër, një tjetër do jetë mas nesër. Po ne, ajtë të mure, nuk në ndarë nga jashtë. Ne jemi pjesë sa i shëqërije, nuk jemi ufa. Pse është qudi që ne tjetojmë me ata që jetër njashtë? Pse duke qudi që unë marë mesën këtu, kur vjenë në takim dhe e merë librat e nështë ta mësojmë e te? Pse që ka që di që më flasë me timbirë dhe i thamë që a bërë babi, që a zbërë babi. Vërtet më jam kriminele, kam bërë që s'kam bërë dhe do më gjykoj dikush tjetër për atë gjykata e zote gjitha. Për jemi njerëz më se gjithë tjetë, që është kjo urrejti për njerë tjetër, që është kjo vetëm urrejti. Kam ikë në 2001, kam marë 2014, në vetëm në shumë që shikoj, njerëzit kanë më tepër lek, po janë shumë më mizerable dhe ndjenë më keqë. Vesh kjo urrejti për njerë tjetër. Jo vetëm jashtë, edhe mërën. Edhe këtu shumë çdo ditë. Nuk thot, o zot nxjerr mua për burgut, o zot futën dhe vrasin tem, atë gjaksin tem burg. Jam në një moshë, jam 42 vjeç, s'e mendoj vetëm për vete. Nuk po dal me bab aty presion opinion që sa burri mirë, jam ose në ide, mor me vesh kush është Mariani. Po nuk qohet ky vend përpara, janë njerëz ton që po mysin njëri tjetrin. Kaç. Është një kod penal që thot bazohet në drejtësi dhe rehabilitim, po jo. Çdo gjë merr ato me hakmarrje. Hakmarrja është ndaluar me ligj Zotit të Robit. Edhe Bibla ndalon edhe kodi penal ndalon hakmarrjen. Dhe dashur pa dashur në emër drejtësisë bëni thirrje për hakmarrje. Më fal se po të them ty, po ti profesor një pjesë madhe shikuesit. E di çfarë më arsyeja që më solli këtu është që unë isha e bindur që ti do më tregoje 29 marsin.
Mënyra se si po iki tani më bën jo vetëm të pabindur për atë ditë, se nuk mësova gjë për atë ditë, po mua më çmend ideja që un po dëgjoj njëri i cili më thotë me fjalë të tjera se ato dy gra kanë ndekur kot. Dy gra kanë ndekur kot fare. Nuk ka asnjë arsye të qëndrueshme, asnjë motiv që të çonte ty edhe në humbje të vendjes të vrasësh dy gra. S'ka më nuk ka arsye logjik në botë që shtyn një njeri as me të me pozicion që kam qenë unë për ta vrarë dy gra. Nuk më të jepsh logjik një gjë që ka qenë pa logjikshme. Ti nuk po mundon me dhënë logjik. Me jo, zor, po do të kuptoj se ikën dy njerëz nga kjo botë në mbi. Pa logjik. Pa logjik. Pa logjik, ashtu ikën ato. Po kush ka përgjegjësi atëherë? Po përgjegjësi kush ta ketër ta majun, kuptosh që ta majun, po ta majmë sa më takon. Në qovë se ju një dako që dy gra ka nik dhe du t'ikin edhe i treti, atëherë del aty, rodina, gjungën, në dritare. Jo, unë jam duke t'pytur, jo. Del aty dhe bëj një emision, jo. Aji që ka vratë vrede, bëne aty dhe më në këtë punë. Po jo të flasim ndryshe, të zbatojmë ndryshe. Tani ka krahasim, krim me krim, vret 2, vret 7, vret 15, tani ku dhe të bëjmë ndryshime, gjithë kush vret vretet, a shu ka qenë gjakmarja, ta lama shu si që ka qenë. Po jo, thoni jemi shteti civilizum ku se cili përgjigje si mas ligjit. Dhe unë këtë po kërkoj, përgjigje si mas ligjit. Për qarë kam ba? Qose kam ba me dashje, me dashje. Qose kam ba paramendim, me paramendim. Qose unë e kam ba pa dashje, pa dashje. Atere tini, qose... Nuk është matematik kjo. Një ka ike, dy ka ike, kjo është bërë në kohë në kanunit. Qose jeni dakord me te, silne. Qose s'jeni dakord me te, atëherë jo nërsh flasim, nërsh bajmë, se kjo po kalon në hipokrizi. Unë nuk po them nuk e paranoj si kam vrarë ato, sepse gjitha gjasat qojnë mua aty në momentin e fundit që ka ndodhur krim. Por ama mjepti që më takon, si që thash, është zezë e barë mjepti këtë grijën time. Nuk është se jam vu mrapon aty, nuk është se jam bërë gjeloz, nuk është se i kam bërë njekësi familje, nuk është se kam bërë këta. Kam bërë bëtëlekun më të malë që kam mundu me sharu atyre se si jam unë i keqi. Nërko që kjo është një dikuri shqiptare kjo. Ne prezumohemi të fajshëm dhe unë dhe hajtë të bëjmë punit të zjerën vetëm pa fajshëm. Dhe në këtë kontekst e lunë, ata më thojnë, je i keqi dhe hajtë ju mush me dhëmë si jam i keqi. Nërko që po të kisha një mentalitet si që kam sot pak më të evropian në Amerikan, dhe ju më mendoni për të keqi, ju përvone. Po jo, unë insistoshe, si jam unë i keqi, shko tako tame me sëru, tako tjatin me sëru, tako nipin me sëru, dhe kjo ishë budaleku jem. Dhe i vrave se nuk i sëruve dot? Unë i vrave sepse u baja punë dhe s'kishte lidhje fare me sqarimin e pasqarimit. Nga ky sqarim, nga ky mos sqarim, më mblodh një presion kokë siç duket dhe aty shpërtheu dhe ditën e mirë. Aty s'ka pas më Marian. E mbyllim? Si dush.